Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. O Allah, o Zot, na furnizo me dije të dobishme, na mundëso vepra të mira. Na furnizo o Zot sa të jemi gjallë në rizq, furnizim halal. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. O Allah, o Zot, na bëj dobi me atë që na ke mësuar dhe na mëso atë që na bën dobi, e na shto, o Zot, vazhdimisht diturinë dhe urtësinë. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka as-sawab fi al-qawli wal-amal. O Allah, o Zot, na njeh me të vërtetën dhe na bëj pasues vërtetës dhe na njeh me të kotën dhe na largon nga e kota, ya Rabbel Alamin. Filloj me pyetjet, thot: si cilëm me një mikun tonë që i kemi besuar biznesin dhe kemi lënë që ta menaxhojë. Mirë, po ai jo vetëm që ka keq menaxhuar dhe keq trajtuar punëtorët, po edhe ka vjedhur. Çështë ka shku deri në gjykatë. Ky është i afërmi jon. Sprova më e madhe është kur të vjen për njeriu tënd, domethënë për njeriu që ti ke besim tek ai dhe ja lën me mirë besim punën. Allahu xhalla xhelalu në Kur'an kur flet për ngjarjen e Musait alayhi salatu wassalam me ato dy vajzat në vendin e quajtur Medjen. Allahu xhalla xhelalu tregon se sa të mençura dhe të urta, turpshme, po sa të zgjuara ishin këto dy vajzat. Kur shkon ke baba i vet, mbasi e pan Musain alayhis salam dhe se si u shërbeu Musai, qalata ya than o baba ynë, inna khayra man ista'jirhu fa inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Than o bab, mere si qiraxhi. Ata nuk e dishin se ky është profet. Mere si qiraxhi. Si do thon punëtor. Inna khayra man ista'jart, njeriu më i mirë që mund të marrë shumë punë është al-qawi, i forti, al-amin, besniku. Al-qawi ka për qëllim zotëruesi dhe specialisti i zanatit, i asaj pune. Për këtë arsye kam thënë, nëse do më marr njërin punë, provoje në këto dy gjëra. Provoje në aftësitë e tij, si i ka aftësitë, dhe provoje në besnikërinë e tij. Njeriu është i dobët, shejtani punon, egoja e tij, smira. Më e keqja është kur njeriu fillon dhe i bën, dhe kjo është smundje, sidomos e kësaj shoqërie që ne jetojmë të, kur i punësuari fillon dhe bën llogaritë e fitimit të punësuesit. Dhe thot, rroga ime është, thot ai, për shembull le të themi 700.000 lekë që i bia përse 500 euro. Ndërsa ky thot prej meje fiton, për shembull, në muaj 10.000 euro. S'është normale. Pa ke rënë dakord. A ke bërë një marrëveshje? Ky është problem, domethënë. Kështu që rasti i këtij rasti, domethënë nuk është rast, domethënë ndoshta shumë i rrallë, është një rast që përsëritet dhe përsërit vetveten. Po kjo neve nuk duhet na bëjë naiv, që do të thotë në pranimin e njerëzve, ai që është i fisit apo është i gjakut. Edhe pse është i gjakut dhe i fisit, ai është mirë të vihet në provë. Të vihet në provë sa është i kualifikuar dhe të vihet në provë sa është besnik, emin. Sepse shkon puna deri në një situatë që ti pastaj gjendesh në një situatë shumë të vështirë me punëtorët, me njerëzit e tjerë e tjerë. Për këtë arsye mirë është që njerëzit të merren në provë, të vihen në provë. Dhe gjëja më e bukur është që
ai që i merr në provë mos ketë lidhje me, si më thon, direkte. Sepse njeriu është i gatuar që kur i vjen një njeri i gjakut ti, i fisit ti, kur i vjen një shok i vjetër, për shembull që ka 90 vjetër, më njëherë është i prirur që t'ia lirojë. Po kjo është gabim faktikisht. Më e mirë është që do të ketë një komision që merret me këtë punë. Nëse kalon, kalon, ai prapë mbetet miku im, gjaku im, farefisi im, shoku im i vjetër mbetet, po jashtë kontekstit punës, sepse të dëmton. Thot situata ka shku deri në gjykat tani, thot, edhe si të sillim me këtë njeri. Unë mendoj se më mirë do ishte të ishte zgjedh pa shku në gjykat situata. Ama kur nuk ka zgjedhje tjetër, atëherë le zgjidhet në gjykat. Ndërsa raportet e gjakut që ju keni me të, raportet farefisnore që keni me të, kjo është çështje tjetër pastaj, si më thon kur ka i fejes, ose kur keni një fejes, ose kur është një rast smundje, keni për të shkuar dhe ka për të ardhur, kjo pastaj pengohet. A ka i ftyrë, do thuash ti që me ardh prap, me na vizitu apo me prit. Zakonisht ai që ka bërë këtë që ka bërë deri tani, çështja e ftyrës, edhe e ujit ftyrës dhe e turpit nuk funksionon tek ai. Megjithatë, raportet e farefisit dhe çështjet e gjakut nuk duhen ndërprerë. Të paktën nga ana juaj, ata pastaj se si vepron, se si vepron, se si sillet, është problemi i tij. Ndërsa ju, nëse ka diçka, domethënë, siç janë traditat e zakonit që kanë bërë me gjakun, me fisin, jo po fejesat, jo po këto gjërat, smundjet, jo po vdekjet, unë mendoj që nuk duhet ndërprerë dhe s'duhet mbyll dera. As nuk duhet ndërprerë nga ana juaj dhe as nuk duhet mbyll dera. E di që është e vështirë pak për nefsin, që me njerëz tillë ti shofësh, apo të shofin, apo të rish, apo të ulesh, po si do qoftë puna, unë mendoj që gjaku është më i fortë se çdo gabim tjetër. Ka thënë pejgamberi alayhis salam në një hadith, kur tha pejgamberi i Zotit, kam i gjak, tha, që sillen mirë, më ofendojnë, ju bëjmë mirë, më bëjnë keq, i lavdrojmë shajin. Gjithmonë kam pa mirë prej meje dhe gjithmonë kam pa keq prej tyne. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse është kështu siç thotë, faktikisht ata e ushqejnë veten e tyre me zjarr xhehenemi. Po ti vazhdo. Ose hadithi tjetër që tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, laysa al-wasilu bil mukafi. Nuk quhet ai që kthen vizitat ruajtës i lidhjeve të gjakut. Raportet, si më thënë, në gjak, nuk duhet të jenë kthim vizitash vetëm. Po mirë, kur ata nuk sillen mirë të leja Zotit më. Ndoshta do të vinë një ditë që ata do të reflektojnë, do të pendohen, do të kthehen tek Zoti xhallahu. Po unë mendoj që mirëbesimi është aq i mirë, po është aq edhe i keq. Të kesh mirëbesim është gjë e mirë, po kujt po ja mirëbeson punën? Është problem shumë i madh për Zotin, është tundim për njeriu kur i besohet diçka, sidomos kur krijohet besim absolut. Për këtë arsye, unë mendoj se Allahu dhe nusmiri gjithmonë duhet të ketë kontroll. Gjithmonë duhet të ketë mbikëqyrje se nuk dihet se si shkojnë punët. Ai mund ta fillojë punën shumë mirë, mund të jetë shumë mirë për një kohë të mirë, pastaj shejtani bën punën e vet. Lëvizja e parave në përduar, lënia e parave në përduar, menaxhimi i parave është sprov. Për këtë arsye është mirë që të ketë kontroll të hershëm. Tregonte njëri për vëllezër që punon kontabilist. Shkojmë thotë të bëjmë llogarit diku dhe i themi atij zotnis të vjedhin. Ai thotë jo, çfarë flet? Janë rrobat e mi. Ora të vjedhin. E rëndësishme tham, muin tjetër ai vuni ca shenja kur i thon, pa ca gjona, e pa që ata merreshin më shumë se sa ky. Tregojnë për një rast që ka ndodhur. Ka ardhur dikush dhe i ka kërkuar llallikun dikujt, se ai kishte gropos. Dhe ai kishte fitu në krahasim me Zotin e punës 5 fish më shumë.
Dhe ky tregon tani më vonë thotë unë habitesha thotë si blete shtëpia ai, si blete. Ndërkohë që ishte punëtori im. Ndërkohë thotë që unë kryt mujt me zor qitësha veten e majsha veten. Po e di që jeni kurioz, a ja boni ky halal apo jo? Nuk është interesante kjo pjesë, e ka bëu halal apo jo? Interesant është fakti i mirëbesimit. Sepse në të vërtetë më përpara ka pas besë, ka pas burrni, ka pas gjitha, po sot punët kanë ndryshuar. Prandaj mirë është që pas njëri kontroll. Për këtë arsye edhe vetë firmat, edhe vetë njerëz bëjnë një auditim të jashtëm, për të pa veten e tyre nëse ku janë. Jo më kur ke të bësh me njerëz që ti nuk e din se si lodh shejtani me ata. Kam të bërë një mini kirurgji në sy dhe duhet të mbaj disa ditë fasho, thotë. Çështja e abdesit thotë pasi nuk mund ta laj. Edhe si bëhet për rrjedhjen që mund të ketë nga syri në këtë kohë. Për sa i përket rrjedhjes që mund të ketë syri apo plaga në përgjithësi, nuk ka asnjë lloj problemi, sepse Allahu xhaleshanu nuk e ngarkon njeriu te mundësive të tij. Kjo nuk është në dorë në njeriu, është normale që plagët e synit apo të veshit apo diku tjetër që mund të ketë njeriu në trupin e tij për shkak të një operacioni, të kenë rrjedhje. Dhe kjo nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht. Mbetet çështja e dytë, nëse plaga është në një nga gjymtyrët e abdesit, dhe njeriu nuk mund ta lajë, se dëmton, patjetër që do të kaloj disa ditë që njeriu të ketë mundësi ta lajë vendin e bërë operacion. Themi në këtë rast nuk ka prap asnjë lloj problemi, pse se Zoti thotë në Kur'an, la yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu nuk e ngarkon njeriu te mundësive të tij. Shaj që s'ka mundësi ta lajë nuk e lan. Po çfarë bën ai në këtë rast? Ka dy interpretime. Interpretimi i parë që thotë s'ka për obligim asgjë, se Zoti thotë se ngarkon njeriu te mundësive të tij. Nëse mendimi i dytë që është mendimi i shumicës, edhe të mëdhëbeve edhe të dietarëve është ai që thotë e fërkon mbi fasho. Fërkon mbi fasho. Duke u mbështet në disa transmetime, po edhe duke u mbështet në logjikën e fërkimit mbi meste. Duke u mbështet në disa transmetimet janë të përfolura, po edhe logjika e fërkimit mbi meste. Njerëzit pse fërkojnë mbi meste? Për të lehtësuar çështjen e larjes këmbëve. Pra nëse fetarisht lejohet që me fërku mbi meste në mënyrë që të lehtësohet çështja e larjes këmbëve, që të lehtësohet me fërku mbi fasho, është më së normale. Kanë thënë logjikisht prap, i lejohet njeriu që ka çallm, mos ta heqë çallmën kur merr abdes, po të fërkojë mbi çallm, siç ka bëu pejgamberi alayhis salam. Po pse? Ku është e keqe që njeriu ta heqë çallmën? Ka siklet, do ta heqë, do ta vej prap, merr kohë. Atëherë nëse ka tolerancë që njeriu mos të ketë, le të themi, mundim në çështjen e çallmës, pse mos të ketë tolerancë për çështjen e plagës. Pra kanë bërë analogji. Ose kanë thënë për shembull femra. Femra nëse është në një ambient ku nuk e heq dot shamin e kokës, mund të fërkojë mbi shamin e kokës. Dhe ndërsa veshët mund t'i lajë, nuk ka problem. Kanë thënë nëse kjo është si tolerancë për femrën, në mënyrë që mos të ketë siklet, atëherë njëjta gjë. Kështu që në raste të tilla, nëse nuk e fërkon fare, ka një mendim, por nëse e fërkon, ke ecë me mendimin e shumicës së mëdhëbeve, shumicës dietarëve, dhe kjo është ajo që faktikisht është vepruar gjithmonë. Kështu që mos u ndjen siklet. Merrni sot për namaz drekës njonin, tha, kishte bërë një ndërhyrje ai më duket. Po. Tha unë bë 3 ditë që falem me tejemum. Thash pse? Po nga që kam bërë ndërhyrje dhe është veni me gjakun ku di. Ç'lidhje ka? Nuk ishte asë në gjymtyr të abdesit plaga, që tush për ke bërë që kishte plagë në këtë dora dhe se kishte morë menja dhe merte të emu. Që njeriu është mirë që të pyesi përpara se të bëj në një veprim. A është gjëna nëse femra e vendos mbulesën, por babai mos të jetë në dakord?
Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nuk mund t'i bindesh krijesës atëherë kur kundërshtohet krijuesi. Kështu që nëse femra ka vendos për ta vendosur shamin, le të mbështetet Zotit. Është vërtet që ne jetojmë akoma në shoqëri ku familjet nuk janë aq të hapura për ta pranuar kaq lehtë çështjen e shamisë, të vajzës apo të nusës apo të motrës. Po unë them siç ka thënë Allahu në Kur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ai një që i friksohet më të vërtet Zotit, Allahu ka për t'ia dhënë atij një zgjidhje, ka për t'i gjetë një zgjidhje. Unë nuk jam që motra muslimane të ndërmarrin një veprim që mund të ketë pasoja të rënda me kuptimin ajo është e vogël dhe mund ta nxjerrin për shtëpie ose nuk ka ku të strehohet, është pa martuar etj. Unë nuk jam me shku deri në këtë ekstrem, po edhe nuk jam me mendimin që jo se mos mërzitet baba, sepse nuk bën me mërzit prindin, sepse duhet me respektu prindrit. Duhet me respektu absolutisht, po jo kur hidhrohet Zoti. Për këtë arsye kanë thënë, prej respektit ndaj prindit është mos t'i bindesh kur kundërshtohet Allahu xhelaluhu. Po pse? Siç e ka prej respektit ndaj prindit, mos t'i bindesh kur kundërshtohet Zoti. Kanë thënë sepse nëse ti i bindesh prindit në një çështje që hidhrohet Zoti apo kundërshtohet Zotit, ti faktikisht je bë sebeb që prindit dënohet për këtë gjinof që ti po bën, bashkë me ty. Se ti do të dënohesh se je koshient, je mosh mallore, je i logjikshëm etj. Po ti në këtë rast indirekt po bësh sebeb që prindit dënohet, sepse ai po të urdhon me bën një gjëna. Për këtë arsye kanë thënë prej respektit ndaj prindrit është mos t'i bindesh kur ai urdhëron me bën gjëna apo një mëkat. Kështu që motra muslimane faktikisht është mirë që kur ta hedhë këtë hap ti mendoj të gjitha. Motra muslimane duhet ditë se kur e vendos shamin, hijabin, unë mendoj se fillojnë sprovat më dha. Njerëzit kanë për ta përfol, qoftë edhe gjaku, farefisi, shoqëria, puna, mund të rrezikojë vendin e punës. Në këtë shoqëri që jetojmë ne sot, mund të rrezikojë vendin e punës, mund të bën probleme nëse është në shkollë për shembull. Në familje mund të ketë probleme, mund të jetë, si më thonë, e martuar dhe burri mund të bëjë probleme. Ndoshta vllai i bën problem, njerëzit e familjes i bëjnë problem, nona i thotë të mohoj si fëmijë etj. Të gjitha këto është mirë që motra muslimane përpara se ta vendosë shamin ti mendoj që të di se, domethënë, të mendoj se ç'mund të ndodhi në mënyrë që mos i vinë papritura. Pra mos kujtoj motra besimtare se kur vendos shamin, njerëzit do të trokasin, do të thonë bravo të qoftë që sakrificë të madhe po bën, Zoti ka përshpërblyet. Ndoshta njerëzit e parë që e kundërshtojnë janë ndoshta mund ta ketë të burrin me namaz, por nuk do që gruaja të mbulohet. Do thonë, po pse ka pas raste të tilla. Burri me namaz nuk do që gruaja të mbulohet. Ashtu siç ka edhe e kundërta. Burri bën duan sejdë namaz për namaz që gruaja të udhëzohet deri tek shamia. Është mirë që motra muslimane të mendojë të gjitha këto gjëra përpara se të vendosë shamin, sepse shamia për shoqërinë ku ne jetojmë është sprov për femrën muslimane. Dhe unë mendoj se ato motra muslimane që kanë arritur deri tek shamia, vallahi bilaj imani i tyre dhe besimi i tyre është mashallah, Zoti i ruaj nga çdo e keqe. Sepse të shkosh në këtë lloj shoqërie që shkon drejt materializmit, çdo gjë është në synin e paras, fitimit, shoqëri e cila domethënë është edhe mbas kënaqësive, mbas tundimeve, femra domethënë është bërë si plaçk tregu, shitet bashkë me mallin, është si më thënë një arsye për të shit malli apo për të bërë tregtia më e mirë. Edhe shkon një femër muslimane në këtë kohë, ku sprovat janë tilla, vend mbulesë, mbulohet, vallahi nuk është e lehtë për Zotin. Nuk është e lehtë, Zoti i ndihmoft e ualet soft. Cili është gjykimi me vete dhe bingo? Nuk lejohet, është haram. Euroloto, telebingo, gërvisht dhe fito. Gjitha këto që njeriu jep diçka me shpresën se do të fitojë më shumë,
në fe janë të ndaluara, quhen qimar. Qimar do të thonë kumar ose bixhoz. Pra kanë ligjin, pra bixhozi nuk është vetëm ai që hidhet me zar, po bixhoz është çdo lloj si më thon kontrate në fojza, ku njeriu jep diçka për të marrë më shumë, po nuk është e sigurt. Mund të marrë, mund të mos marrë. Është brenda fati i njeriu, më fojza që si ti qelloj me fjalë. Kjo nuk është e lejuar, është haram. Prandaj duhet të qenë kujdesshëm. Shkurt hesapi, po nuk që me djers e fitume, pasunia është problem. Përveç rastit trashëgimisë, përveç rastit dhuratës e tjerë, kjo mohabet tjetër, po të fitohet kështu pa derdh djers njeriu s'është normale. A mund të rregullohen relatat apo marrëdhëniet me njerëzit e bashkëshortit, sepse janë shumë të ftohtë dhe të larguar? A mund të rregullohen? Mund të rregullohen, por puna është sa jeni ju të prirur për t'i rregulluar dhe për t'i zbotë dhe për t'i ngrohë marrëdhënien. Kështu që duhet me pa pse, ku qëndron problemi. Se ne nga njerë përballemi me një problem dhe merrem me problemin pa ditë pse ka ndodhur kjo punë. Kështu që gjë më e rëndësishme në situata të tilla është zbulohet shkaku, pse. Dhe unë mendoj që djali në raste të tilla ka peshën kryesore. Ai po të jetë i ekuilibruar, po të jetë në rolin e katalizatorit, po të jetë në rolin e rregullimit, raporteve dhe marrëdhënieve, ai e bën shumë mirë. Aty ku duhet, si më thon, tërheq nga ana e gruas, tërheq, aty ku duhet tërheq nga ana e prindërve, tërheq, aty ku duhet lëshuar dhe liruar nga ana e bashkëshortës, liron dhe lëshon, aty ku duhet lëshuar dhe toleruar nga ana e prindërve, toleron. Kështu që unë mendoj se peshën më të madhe ka burri. 2, peshën më të madhe mas burrit e ka gruaja. Po pse s'thoti prindrit e djalit? Prindrit e djalit kanë moshën mbi supe. 1. Kanë djalin i cili për ta ka qenë gjithçka dhe tani djali nuk është më në thojza, sepse ka grua, ka familjen dhe sikur ka kriju një pavarësi në një fjalë. Pastaj traditat e tyre, zakonet e tyre, mentaliteti i tyre nuk mund vihet në analizë, siç mund vihet në analizë çështja e bashkëshortes, pra e nuses. Nusja për mendimin tim duhet i mendoj prindrit e burrit si prindrit e vet. Po s'ka gjasa që me qenë njësoj si prindrit. Ti mendoj ashtu. Dhe të mendoj se kur u shërben këtu në njerëzve, kur sillet mirë me këta njerëz, në radhë parë e shpërblen Allahu. Në radhë të dytë, uratat e tyne dhe lutjet e tyne i kthehen asaj tek fëmijët e vet. Dhe në radhë të tretë, ajo duke u sjell mirë me prindrit e burrit, duhet kuptoj se është mënyra më e mirë për të respektuar burrin e vet. Çfarë kënaqësi mund të ketë burri që të vinë në shtëpi edhe të shofi nonën e vet me ikrah edhe nusën me ikrah. Babën me ikrah dhe nusën me ikrah. As flasin, as komunikojnë. Kur hajnë veç e veç, kur ulen veç e veç. S'kan komunikim me njëri tjetrin. Ky tani kur të vi në shtëpi çfarë do të bëjë? Do të ndahet në dy pjesë, nuk ndahet dot në dy pjesë. Do të merret i herë me këta, i herë me këta, po mirë, pak hallë ka çuni. Hallet e punës, stresi i punës është në punë, kanë hiq nga puna, si shkojnë punët mirë atje tek puna ku është. Dhe lloj gjëra që mund të ketë jashtë shtëpisë. Të vi tani, e kupton, ngarkesës që ka jashtë i shtot dhe ngarkesë tjetër brenda. Për Zotin e Madh, ngarkesa që shkaktohet në familje vallahi është më e rëndë për mashkullin se ngarkesa jashtë familjes. Për Zotin e Madh, burri jashtë familjes mund përballet me çdo lloj situate. Ndërsa në familje burri gjujzohet vallahi billahi për Zotin. E ka shumë të rëndë. Sidomos kur bëhet fjalë, domethënë marrëdhënie mes nusës
edhe prindërve të tij. Janë dhe fëmijët mes, si po rriten fëmijët. A të rriten me dashuri për gjyshin dhe për gjyshen dhe respekt, apo t'i shohin si njerëz të huaj, si njerëz që na kanë zonë shtëpinë. Se në momentin që shohin nonën e tyre që nuk i tregon kujdes, nuk tregon respekt, nuk. Kështu që përgjegjësinë më të madhe, e them edhe një herë, ka djali. 2 e kanë nusja. 3 e kanë prindrit e nusës. Si prindrit e nusës, prap nuk përmende prindrit e burrit, po prindrit e nusës. Sepse ata në momentin më të parë që do të shohin tek vajza e tyre reagime të tilla, menjëherë do ta këshillojnë. Do thonë bi, haram me pash qumshtin. Haram me pash djersën tonë. A do donin këta prindër që nusja e djalit të tyre të cilej si goca e tyre me vjerën dhe me vjerën? Jo, ato duan që nusja e tyre, që shtëpia e tyre t'i respektojë, t'i nderojë, t'i shërbej, t'i trajtojë mirë. Po goca jote i fundit në listë, për mendimin tim, janë prindrit e burrit. Edhe ata duhet kuptojnë se kjo gocë që ka ardhur në shtëpi është një amanet që ka falë i madh Zot. Edhe duhet ta trajtojnë nusën si bijë të tyre. Se në fund fare, kjo gocë që ka ardhur në shtëpi, kjo bijë e huaj që ka ardhur në shtëpi, është gryja e kujt? E djalit tyne. Është nëna e kujt? E fëmijëve të djalit tyne. Pse duhet pasi njëri i huaj? Jo, po nuk din, nuk na mësohet. Orientohet djali, thotë djali, kujdes se nusja 1, 2, 3, po me kujdes, nuk tumqit. Të preket e nuk tumqit. Pra ta shohin nusën që ka ardhur në shtëpi jo si shërbëtore, as si punëtore, as si fabrik prodhimi kalamajsh. Po duhet ta shohin si bijë e ardhur në këtë shtëpi, kemi qenë pa bijë u bëm me i bijë. Kemi qenë me 2 bija u bëm me 3 bija, ta konsiderojnë si fëmijë në tyre. Për Zotin e madh, edhe sikur të jetë nusja në natyrën e vet e rëndë, e ashpër, në momentin që do të gjej prindrit e djalit që e trajtojnë si gocën e tyre, që nuk kapen me gabimet e saj apo nuk ja vejnë dukje për ta injoruar etj, automatikisht edhe gur me qenë ajo ka për të zbutur. Faktikisht duhet ndodhë e kundërta, po themi që në renditje është, pra numër 1 për rregullim është burri. Ai di se ku, qysh edhe tek. Dhe burri e din shumë mirë që me prindrit të zgjen askush. Dhe se mas Zotit vjen prindi. Mas burrit e ka për detyrë nusja, mas nusës e kanë për detyrë prindrit e nusës. Dhe mas aty ne kanë për detyrë vetë, vjerri dhe vjera ose babai i dhëndrit edhe nusja, babai i dhëndrit edhe nëna e dhëndrit që të jenë kujdesshëm në raport me këtë vajzë që Zoti ja ka sjellë në shtëpi. A lejon tatuazhet në Islam? Kjo është një pyetje që faktikisht është bërë disa herë, edhe ne kemi dhënë përgjigje, po më që bëhet do të thotë se dikush ka nevojë për përgjigje. Në Islam nuk lejohet bërja e tatos ose tatuazheve, siç ka pasur quajtur në kohën tonë. Sepse ka një hadith, pejgamberi sa e ka ndaluar qartë. Dhe ka thënë meriton mallkimin e Zotit, ai njeriu që e bën, ai njeriu që e ka për zanat. Pra edhe ai që pranon që ta bëj, po edhe ai që e ka për zanat. Një gjë tillë do të thotë që fitimi që vjen nga kjo lloj tregtie është haram. Që do të thotë shpenzimi për një gjë të tillë është haram. A ka ndonjë urtësi pse Islami e ka ndaluar taton? Ka urtësi. Kush është urtësia? Njeriu duhet të jetë i kënaqur me atë që e ka krijuar Zoti dhe me bukurinë që i ka dhënë i madhi Zot. Kështu që nuk ka nevojë për zbukurime të tilla. E dyta, sepse zakonisht shpimet që bëhen për taton janë
kanë brenda edhe një lloj helmi e cila dëmton shëndetin e njeriu. Po edhe sikur mos ishte as e para apo as e dyta, është një çështje për të cilën ka hadith. Pra fjalë nga profeti sallallahu alajhi wasallam, e për këtë arsye nuk bën. Për këtë arsye nuk bën. Allahu i ka mallkuar ata që e bëjnë dhe ata që e kanë për zanat. Po mirë, pyetje, nëse njeriu ka bërë tato para se mi kuptu këto gjëra, fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi. Sepse Allahu nuk e ngarkon njeriu te i mundësive të veta. Përveç se nëse është diçka e turpshme, është mirë që mundohet që nëpërmjet ndërhyrjeve, që janë siç është rasti i rrezeve lazer, ta prishi të paktën nëse është diçka e turpshme, apo nëse është diçka që ka të bëjë me simbolistika të feve dhe besimeve të tjera. Nuk duhet që muslimani të ketë, nëse i ka mundësitë ekonomike, nëse nuk i ka mundësitë ekonomike, nuk përbën problem. Nëse janë figura me frymor dhe janë brenda trupit, s'përbën problem. Nëse janë në pjesët e dukshme të trupit, siç është për shembull kakedora, kalin apo peshkun apo diçka tjetër, atë kur fal namaz duhet ta mbulojë. Kur fal namaz duhet ta mbulojë me këmishë me dur gjata apo me diçka tjetër që mos të duket kur të jetë koha e faljes. Ndërsa nëse nuk është me frymor, atëherë nuk përbën probleme dhe po nuk e mbuloj, nuk përbën ndonjë problem. Pyetja tjetër që mund ka ardhur këto kohë të fundit lidhur me taton është nëse është e përkohshme. Për shembull ka tato që bëhen që janë 1 mujore ose 2 mujore. A lejohen apo nuk lejohen? Themi nuk lejohen. Po pse ajo ka për të heq, ka për tik, ka për të largu? Themi po kush na garanton neve jetën që nuk na vjen vdekja brenda këtij muaji apo brenda këtyre 2 muajve. Kështu që kjo është lojë e rrezikshme, përderisa është një çështje për cilën ka mallkim të Zotit, atëherë duhet të jemi larg saj. Çfarë duhet bëjmë në natën e madhe? A ka adhurime speciale, specifike? Nata që kaloi, nata e 15 e muajit Shaban, është një natë për cilën ka transmetim të saktë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që thotë Allahu i mbikëqyr gjallësat me një mbikëqyrje speciale në këtë natë, dhe do t'i falin muslimanët dhe muslimanet nëse nuk kanë rënë në idhujtari dhe nëse në zemrat e tyre nuk ka mëri për të tjerët. Për këtë arsye quhet kjo natë e begat apo natë e madhe, se është shans dhe mundësi për gjithë secilin që të meritoj faljen e Allahut. E rëndësishme është të jetë larg shirkut, idhujtarisë dhe mos të ketë në zemrën e tij mëri për askënd. A ka diçka speciale që duhet vepruar në këtë natë për adhurimeve, për shembull bëjmë agjërim, bëjmë namaz të veçantë, shtojmë namazin, shtojmë Kur'anin, apo të bëjmë diçka që është më e veçantë? Nuk ka transmetim nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Është një hadith nga Aliu radhiyallahu anhu, është hadith i shpikur, pra në udhë. Që kur të jetë nata e mesit e Shabanit, shto namazin, shto agjërinë, gjitha këto janë pa argument. Pas ka transmetim të saktë. Kështu që pse është natë e madhe, është natë e madhe për mesazhin që mbart kjo natë dhe për sfidën që mbart. Dhe jo që të kthehet në një natë ritesh apo adhurimesh të veçanta apo speciale, pasi nuk ka argument për këtë punë. Dhe përderisa nuk ka argument, feja jonë është ngritur mbi argumentin. Ndërsa çfarë bëjnë njerëzit prej gatimeve, prej ushqimeve, prej vajtjes në varreza, nezis qirive apo kanilave në varreza, të gjitha këto janë çështje për të cilat nga feja e Zotit nuk ka argument. Dhe gjitha këto janë pralla dhe histori pleq apo plakash që me fenë e Zotit nuk kanë lidhje. Po ja për shembull hallva në këtë natë ose asudja në këtë natë,
themi është çështje për cilën nuk ka asnjë lloj argumenti nga feja e Zotit. Për këtë arsye është mirë që njeriu, domethënë, të qëndrojë tek argumenti. Nëse nuk arrim të falim namazin në sabat para lindjes diellit. Pejgamberi sa ose më ka thënë, nëse njeriu e zë gjumin dhe nuk e fal namazin në kohë, s'ka kompensim tjetër për namazin e tij vetëm se ta fali kur zgjohet. Nëse që njeriu nuk i del gjumi për ta falë në kohën e vet. Ka thënë pejgamberi sa ose nuk shlyhet ky namaz. Pra nuk ka mënyrë më të mirë për ta kompensuar atë që duhet ta bëjnë në kohën e vet, vetëm se duke e falë në momentin më të parë që ti zgjohesh. Çfarë ndodh me disa njerëz? Kur çohet ai, thotë mos ora 8. Sabahu ka dalë prej koha, kthehet në krau tjetër. Në këtë rast, namazi i tij s'ka vlerë. A mund të thosë ai ti del gjumin 8 dhe çohet fal sabahun, namazi i tij quhet në kohë, dhe namazi i tij quhet i saktë. A ka ndonjë një veshje specifike në rast mortje apo në rast martesash? Nuk ka veshje specifike, po që normalisht përshtatet me situatën. Që do thotë, kur një femër shkon mort, nuk ka për të vesh me të kuqe, as nuk ka për të vesh me rozë, as me të bardha. Po ka përqet një veshje që përshtatet në situatën. Po edhe me të zeza nuk bën, sepse nuk është traditë islame. Përveç se nëse nuk ka për shumë veshje serioze, mund të i vesh të zezat, nuk ka problem. A më mirë është të bëj kombinim veshjeve serioze. E njëjta gjë me dasmat, veshje që përshtatet. Gjithë gratë kanë shku në dasmë, kjo shkon me të zeza për shembull. I trem njerëzit, i frikson të çka kanë ndodhur. Edhe kanë drejt. Kështu që duhet përshtatet njeriu, përderisa s'ka ndonjë argument që ndalon. Në qivurin e varrit a mund vendosen lule, da mund vendosen fotografi. Varri i muslimanit ka një gur ose një pllak tek koka, edhe një tjetër që shënon fundin e varrit. Ndërsa bërja me fotografi apo vendosja e buqetave me lule, gjitha këto nuk janë prej traditës islame. Nëse japim sadaka për të vdekurit që nuk kanë qenë musliman, a i shkon atyre apo jo? Jo. Sevapi i shkon vetëm atyre të vdekurve që kanë qenë prej muslimanëve. Pra nëse i gjalli jep sadaka me njetin që sevapi i kësaj sadakaje i shkojë të vdekurit, i shkon nëse i vdekuri është prej muslimanëve, nëse është fe tjetër dhe besim tjetër, nuk i shkon sevapi dhe shpërblimi. A është farz bërja e kurbanëve 2 deleve për ata muslimanë që nuk janë bërë ditën e 7 lindjes, si për shembull rasti jon, prindërit nuk kanë bërë kurban për ne në ditën e 7, ashtu siç është dhe tradita e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A obligohemi ne? Nuk obligohemi. Po prindërit tanë, tani që kanë marrë vesh, nuk obligohen. Pse? Sepse nuk e kanë ditë një gjë të tillë. Po ne nuk obligohemi. A më qëse dikush do me bëjë që me liru prindrit e tij, si do qoftë puna me liru prindin e tij, mund ta bëjë, nuk ka problem. A është farz për udhëtarët që të jenë në xhami ditën e xumë, dhe nëse e falin xuman në xhami, a mund ta bashkojnë me ikindin? Udhëtari nuk e ka për farz xuman. Nuk e ka për farz, se ka për detyrë. A mund qoftë se vjen për xuman në xhami, bie dreka për të. E para, e dyta, edhe pse fal xhumai me musliman, faktikisht për udhëtarin shkruhet drek. Pse? Sepse në kalendarin fetar të udhëtarit nuk ekziston fjala xhuma. Ai me vërtet vjen gjon hutbën, gjon fal xhuman, po faktikisht atij shkruhet drek. E si pasojë është gabim që të pyetet, a lejohet me bashku xhuman me ikindin? Udhëtari nuk ka xhuma. Kështu që lejohet me bashku drekën me ikindin, udhëtari për ditë xumaje, lejohet. S'ka sot dhe problem. Arsyeja e dytë, edhe se do themi ne që udhëtari fali xuman i quhet xuma. Namazi i xumaz dhe namazi i drekës janë njësoj, s'ka dallim.
Argumenti, nëse vjen dikush ditën e xuma dhe e gjen imamin në tehijat, dhe jep selam imamin, selamun alejkum rahmetullah, selamun alejkum rahmetullah. Ky që erdhi me vonesë dhe e kapi imamin në tehijat. Pyetja e parë, a quhet se e ka kap xhuman? Pyetja e parë, a quhet erdha unë për ditë xhuman në xhami dhe imami e gjetën tehijat, në fund fare di studenti me vrap nga provimi e kapi, udhi çontën, kapi unë në tehijat. A quhet që e ka kap xhuman? Unanimisht sipas gjithë dietarëve të Islamit, ky e ka kap xhuman. Si jo më zotni? Imami Alas ka thonë selam, ju thoni jo. Ky quhet që e ka kap. Pyetja e dytë. Ky çfarë duhet bëjë masi t'japi imamin selam? Ky duhet fali 4 rekat. Po mira, imami sa ka fal faktikisht? 2. Ky pse duhet fali 4? Dhe kjo është një çështje për cilën nuk ka dy menime. Një menim ka, gjithë dietarët një menim kanë thonë. Kanë thonë ai njeri që vjen ditë në xhuma dhe e kap imamin mas rukus së rekatit të dytë, duhet fali 4 rekat. Pra edhe nëse vjen ka thonë imami semi Allahu limen hamid rabbana lakal hamd, dhe ky e kapi imamin mas i uçu imamin. Ky duhet fali 4. E kapi imamin në sejdë, 4 duhet fali. Te rekati i dytë flas. E kapi imamin në sejdën e dytë, te rekati i dytë, 4 duhet fali. E kapi imamin pa dhënë selam, sa duhet fali? 4. Pra, ky quhet se e ka kap xhuman, ky nuk quhet pa xhuma. Dhe e dyta, ky duhet fali sa rekat? 4 rekat. Gjë që nën kupton se nuk ka dallim mes xhumas edhe kujt dhe namazit drekës. Se po të kishte dallim, ky që e kapi imamin para selamit duhet falte 2 rekate sa imami. Atëherë ne kemi drejt me thonë prit se xhumaja është tjetër dhe dreka është tjetër. Argumenti i fundit, po të ishte tjetër xhumaja dhe tjetër dreka, atëherë duhet që mas xhumas me fal kë drekën. Për këtë arsye nuk ka nevojë të bëhet kjo pyetje, a i lejohet udhëtarit me bashku xhuman me ikindin? Jo, më zotni. Pyetja e saktë është, a i lejohet udhëtarit të bashkojë drekën e ditës xhuma me ikindin e ditës xhuma? Po i lejohet. Ka kohë? Sa mund të shkojtojnë burrat rrobat në verë? Sa mund të shkojtojnë? Rëndësishme është mos kaloj pjesën e auretit. Pra tek kupa e gjunit, nëse kjo është kupa e gjunit, poshtë kupës gjunit duhet të jetë rroba. Ne po flasim si gjykimi i përgjithshëm, ndërsa kur bëhet fjala për namazin, duhet të shkojmë tek fjala e Zotit, ja ju alladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjid. O ju që keni besuar, kur shkoni me u fal në xhami, vishni rrobat dhe stolit më të mira, sepse do shkon në xhami, shtëpia e Zotit, do shku për namaz e tjerë e tjerë. Ndërsa në përgjithësi, e rëndësishme është kupa e gjunit mos dali jashtë. Në mendimin më të saktë, sepse ka dhe mendime të tjera, është mendimi më i saktë. A mund të punojmë në institucion ku janë të përzierë meshkujt dhe femrat? Unë nuk e di që mund të ketë institucion në vendin tonë që janë veç e veç. Dhe po të ecim me këtë logjik, pyetja i bjerë, domethënë mos me punu njeri. Është e vërtet, nëse do të ishin mundësit për gjetë një institucion ka vetëm femra apo një institucion ku ka vetëm meshkuj. Po situata këtu në Shqipëri kështu është. Për këtë arsye kush e ka të nevojshme të punojë, le të punojë. Ajo që është ndaluar në fe, që t'jemi të qartë, është të rrish në një ambient i veçuar me një femër. Edhe kjo pastaj do të shohim në rastin si e ka personi, çfarë halli ka, çfarë problemi ka, se ndoshta mund të jepet një fetva speciale për një rast special. Po themi në përgjithësi, çështja e përzierjes është më e lehtë se sa çështja e veçimit në një ambient të mbyllur ku nuk i sheh kush. Kështu që nuk duhet të përzim punët edhe situatat dhe rrethanat në Shqipëri, në Evropë, Ballkan, në Perëndim, nuk janë aq kollajshme për të bërë një zgjedhje kaq ose për bërë një pyetje kaq komode. Kam dëgjuar se fjetja gjatë perëndimit të diellit nuk bën. A është e vërtet? S'ka lidhje.
S'ka në gjë në fen tonë që e ndalon një gjë të tillë. Po nuk është kohë normale për të fletë gjumë, kjo është çështje tjetër. Dikush është lodh për shembull, ka punu deri për ikindi ose deri një orë mas ikindie. Dhe shkon në shtëpi për të qetësuar dhe e zën gjumin. Derisa perëndoi dielli, i gjysore mas perëndimit diellit çohet me abdes dhe fal akshamin. Fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi. Pikturat apo skulpturat cilat nuk kanë portrete kafshësh apo njerëzish apo gjëra që janë me shpirt. Lejo, nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht. Thot ç'është shirku i fshehtë. Për kufizimin për shirkun e fshehtë e ka bërë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka thënë shirku i fshehtë është gjëja që unë më shumë të i friksohem ummetit tim. Pastaj ka seru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë dëshira e njeriu që kur e bën një adhurim, të vlerësohet nga njerëzit. Si më thonë syfaqësia, dëshira për të marrë në lëvdat ose për të marrë fjalë të një apo për të përfituar për shkak të adhurimit që bën. Ky është shirku i fshehtë. Shirk el khafi. Ka thënë Allahu xhalla xhelaluhu për ditën e gjykimit, çdo njeri që e ka bërë një punë dhe ka dash dikë tjetër bashkë me mua, pra e ka bërë namazin për Allahun, po ka dëshiruar që ato njerëzit të flasin mirë, apo ta përfolin për mirë, apo të ngrehet në post. Mund të jetë situata, mund të jenë kushte dhe rrethana që kush fal namazin, ku konsiderohet i devotshëm, i hapen dyrë, se njerëzit humbin njerëz devotshëm për shembull në punë etj. Ky njeri quhet se ka bërë syfaqësi, shirk i fshehtë ose shirk i vogël. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjë që më shumë të i friksohen me të tim është shirku i fshehtë, i padukshëm. Ka thënë Allahu xhallahu xhallahu, do të thotë Allahu ditën e gjykimit, çdo njeri që ka bërë një vepër dhe me të ka dashur dikë tjetër përveç meje, pa në qëllim ka pasur edhe dikë tjetër, unë do ta lej këtë njeri dhe punën që ai ka bërë, se unë nuk kam nevojë për ortak. A quhet i pa fe ky njeri dhe i dal për feje? Jo. Sepse ky në origjinë ka qëllim Allahun, po është përzi diçka rrugës. Është përzi diçka rrugës, kështu që nuk quhet i pa fe, as i dal për feje, po quhet gabimtar. Ndërsa nëse e nis qysh në fillim adhurimin për dikë tjetër, jo për Allahun, në këtë rast quhet shirk. Po nëse e nis qysh në fillim për dikë tjetër, quhet shirk i madh. Nëse e nis për Allahun, po rrugës gjatë leximit të Kuranit filloi të zbukuru zonin për shembull. Se deshi vlerësimin e njerëzve, filoni na kënaqi. Ai faktikisht e ka me zemër se dikush, ky quhet shirk i vogël. Kështu që nuk është e lehtë me qenë imam. Se të vjen shejtani të thotë sa mirë po lexon. Sa kohë kemi? Nëse prindërit thotë na kërkojnë që t'i ndihmojmë në çështje të cilat kanë to haram të qartë ose ka për to hadithe që s'bën. Se si ajo pyetje që bëm më përpara, që e sqaroj. Është vërtet se nëse prindërit këshillohen e qortohen me Kur'an, e ata nuk binden apo tallen në fenë për ulën dhe shpifin për muslimanë dhe për nderet e tyre, është obligim largimi nga shtëpia. Shif tani. Ne nuk duhet të jemi në këtë lloj raporti me prindërit tanë, qortohen me Kur'an, këshillohen me Kur'an. Ti duhet të jesh shumë i kujdesshëm në raportin me prindërit. Qortim, s'kon, nuk është edukat kjo. Kush je ti që qorton prindin me Kur'an ti? Mashallah, zotnia jote. I këshillon ti me Kur'an, prit më zotni ti s'dëgjoj prej Kur'anit për vete. Ti ta kuptosh se Kur'ani nuk e bësh këtë pyetje. Ti mund të thush nëse prindërit nuk kanë përshtypje të mira, flasin etj.
Se mund të jesh ti njëri nga shkaqet, vallaj, bilaj, për Zotin që nuk ka Zotit për përshti. Kur bëhen pyetje të tilla, zakonisht shkaktari i reagimit agresiv të prindit është mënyra se si fëmia ja ka servir këshillën apo fen prindit. E ka bë bajat më vëlla. 1-2 shkon namazit, duhet më false në xhenem, për shembull. Jo çfarë jeni ju, si zbesoni ju. Ose mund të gjëja tjetër, fëmia është pa punë. Kënej bën si shkencëtar i Islamit. Edhe kur do dalim me pi kafe me shok, thot o ba më jepi 2000 lekë. Edhe ti flet për fen, po turp më për Zotin më. E folmja jote për fen është groposi e fesë tek prindit. Nëse prindit ndoshta baba apo nona jote ka pas babën hafiz apo muezin apo ka pas i përshtypje të mirë nga Islami, në momentin që shef këtë produktin që ka pësuar mutacion në mënyrën se si e ka kuptuar fen, ai thotë po. Edhe ajo përshtypje e mirë ose ka atë përshtypjen tjetër pastaj që thotë jo feja prindërve ta nga që është shumë e mirë, se thoshin puna është farz. Kurse këto s'ka bir nonë që i fut në shinë. Se thonë s'ka argument me punu. Ku e ke argumente? Kështu që ndonjëherë mënyra se si fëmia mundohet t'i afrojë prindrit është e bezdishme. E ke pa ndonjëherë me veten tate ti, të vjen një musliman me këshillu për diçka, që është vlla musliman etj. Mirë, po mënyra se si ta thot ta neverit. Ai mund të ketë drejt faktikisht edhe ti me të vërtetë mund ta kesh bë bajat. Mirë, po mënyra se si ta thot, mënyra se të këshillon ta neverit, megjithëse ti në vetvete e ti që ai ka drejt. Jo më tani me prindrit tanë, cilët, domethënë, kanë dalë nga një sistem i cili e zhveshi njeriu nga çdo gjë. Prandaj që kjo lloj retorike dhe kjo lloj mënyre të shprehurit mua më bën të ndihem keq. Nuk jemi ne që qortojmë prindrit, as nuk jemi ne që i këshillojmë, edhe çfarë thotë i këshillojmë me Kur'an. Kjo është katastrofë, vallahi. Si më vëlla këshilloke ti prindrit me Kur'an? Ç'është kjo këshill me Kur'an? Ç'është kjo e folme? Ka një ajet kuranor që thotë Zoti Muhammed sallallahu alaihi wasallam: "Wadhkir bil Qur'ani men yakhafu wa'id." Përkujto me Kur'anin ata që i friksohen ringjalljes. Po nuk do të thonë për prindrit tanë, as për familjarët tanë, as për farefisën dhe për gjakun tonë, as për shokët tonë nuk po e thotë. Sepse këto kanë dyshima, ka botë tjetër apo s'ka. Këto po thonë kush është kthy prej anej. Ti tani do t'i përmendesh se ka thonë Allahu. Kush jeti që tu ka thonë Allahu? A ka mundësi që mua bot dashur Allahun prindërve? Zoti fal, Zoti mëshiron. Mjafton që natën e katërt me agjëruju, Zoti ka për t'ua bë marrë, Zoti vetëm për ditë bajrame me dalë në shesh, Zoti ka për t'ua bë marrë, ka për t'ua bë mirë. Si tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, beshira wala tunfira. Përgëzoni, mos qortoni. Është shumë e lehtë me qortu dhe me këshillu. Puna është kush afron, kush zbut zemra. Pastaj thot, është obligim me më largu nga shtëpia. Ku do të shkosh ti që të dalësh nga shtëpia? Unë nuk di në një rast në fen ton, ka ndodhur në Mekë për shembull, sahabët kanë vujt. Talleshin me Zotin, talleshin me pejgamberin alayhis salam, kishin idhuj në shtëpiat e tyre që adhuronin dhe nuk ka thonë asnjëherë pejgamberi sa më hikni nga shtëpiat e juaja dhe leni prindërit. S'ka thonë asnjëherë. Po çfarë ka thonë? Turoni. Silluni mirë. Ka thonë duroni dhe silluni mirë. Nëse po thot, nëse po jo, do të thonë jo, nuk duhet dalësh nga shtëpia, si mos ta marrësh. A lejo thot shkëputja e lidhjeve? Absolutisht jo, s'lejohet shkëputja e lidhjeve. Absolutisht nuk lejohet shkëputja e lidhjeve nga prindrit, absolutisht. Në asnjë mënyrë nuk ka arsye në fen tonë më shkëput nga prindrit. S'ka arsye. Vetëm se nëse ata nuk pranojnë, nëse ata të nxjerrin, ti prap duhet të tentojsh dhe vazhdimisht duhet të tentojsh. A duhen shpallur në këtë rast të pafe? Po çfarë kuptimi ka i shpalla apo nuk i shpallet pa fe?
Unë mendoj se përpara se me thonë a duhen shpallur, u duhet me të pa ty herë kush je, që ti themi gjonat drejt. Çfarë niveli ke? Pastaj duhet me të pa herë ty çfarë duhet me të thonë. Pastaj të mendojmë për prindërit e shkret që mund t'i ketë sprovuar Allahu me ty. Thotë është jo besimtar dhe jo lirtar dikush që s'fal namaz. Jo, sipas gjykimit më të saktë në Islam, është ai njeri i cili nuk fal namaz. Pa e mohuar namazin, është gjunafçar, po jo i pa fe dhe as i dhujtar. Në mendimin më të saktë të dietarëve të Islamit, pavarësisht se ka një mendim shumë i dobët. Mendimi që thotë shpallët i pa fe apo quhet i dhujtar është mendim shumë i dobët, për cilin nuk ka argument të saktë dhe argument të qartë. Pyetja me sa duket e fundit për sot thotë ne u ofruam përgjegjësinë qiejve dhe tokës dhe maleve dhe nuk pranuan se ta marrin përsipër. Kurse njeriu e pranoi, me të vërtetë njeriu u tregua i padrejtë dhe i paditur. Cili është komenti? El-emane. I afruam amanetin. El-emane nuk ka për qëllim amanetin në kuptim të komlon diçka amanet. Ma çon vend apo nuk ma çon vend. Po ka, siç është përkthy këtu, përgjegjësinë që merr njeriu përsipër për të bërë diçka. Në botën e shpirtrave, Allahu xhallal xhelalu është paraqitur shpirtrave. Siç është në hadithin e Ibn Abbasit, radhiyallahu ta'ala anhu, që Zoti i Madh ka goditur me dorën e tij në shpinën e Ademit alayhis salam dhe ka ndalë gjithë njerëzit që do të krijohen deri në ditën e gjykimit. Dhe ju është paraqit Zoti. A jam unë dhe e pranoni që unë jam Zoti juaj një dhe i vetëm që meritoj të adhurohem? Kanë thënë po. A dëshmoni? Dëshmojmë. Se mos thoni në botën tjetër, pra mas të dilni në dynja dhe mas vdekjes dhe në kiamet, që ne nuk e dishim këtë gjë. Megjithatë, Zoti i Madh nuk e ka lënë çështjen me çfarë ka ndodhur në botën e shpirtrave. Po çfarë Zoti i Madh ka sjell në këtë botë pejgamberët, profetët, në mënyrë që mos t'i marrin llogari njerëzit, keni thoni herë ju, e i kohë, jo. Për këtë arsye ka thonë Zoti në Kur'an, "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Askënd nuk ta dënojmë në botën tjetër derisa të vi atij argumenti i qartë. Pra ajo paraqitja që Zoti ka bërë për njerëzit në botën e shpirtrave nuk merret konsiderat për të kërkuar llogari njeriu. Po mirë, çfarë do bie ka ajo paraqitja e Zotit në botën e shpirtrave? Çfarë do bie ka nëse s'është shkak për të ngarkuar me përgjegjësi? Çfarë do bie ka? Ka thënë ajo ka të bëjë me gatimin e brumit. Çdo njeri në natyrën e vet është i gatshëm për të besuar, sepse e ka marrë, si me thënë, në brum besimin në Zot. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e saktë, hadithin e Buhariut, thotë: "Kullu mauludun yuladu 'ala al-fitra." Çdo njeri kur lind i pastër. Pastaj janë faktorët e jetës ato që e ndryshojnë besimin e pastër të njeriu. Në fetë të tjera, në besimet e tjera ose në Islam. Pra ky është kuptimi. Për këtë arsye kanë thonë, nëse njeriu do të lihet i qetë, do të shkojë vetë në besim. Nëse nuk ndikohet nga shoqëria, nëse nuk ndikohet nga ambienti, nëse nuk ndikohet nga familja, po ta lesh njeriu të lirë, automatikisht do të shkojë drejt besimit, sepse e ka në natyrën e vet besimin. E duke qenë se e ka në natyrën e vet besimin, e ka shumë të lehtë përpunohet. Sepse nga një herë për shembull, këshet njerëz që adhurojnë lopën, dhe ti thu për shembull, si kam sjellë që ky adhuron lopën? Që më shumë ti sa mund të jetojë një lopë? E dini sa është mosha maksimale e një lope? Sa mund të jetojë një lopë? Sa? 15 deri në 20 vjet. Tani llogaritë tani për shembull kjo lopa që ky e ka adhuruar si Zot vdesi përpara personit.
Unë nuk e di për çfarë fatkeqësia dhe çfarë traume do të pësojnë adhuruesit e kësaj lopës, kur i ditë për ditësh Zoti i tyre të shtrin këmbë. Po mirë do thotë njëri, vallai për të çuditë, unë shoh shumica juaj qeshin këtu për shembull. Nuk si ka mundësi që ka njerëz që atë lopën i bin sejdë, kur kalon rrugën ndalojnë makinat, ose elefantin, ose miun, ose gjarprin, etj, ose gurin, ose drunën, ose pikturën, ose skulpturën, që në fund fare ka boj person, i dite ju ka tek dikujt, i ka bo syt, i ka bo vetllët, i ka bo hunën, thot ja Zoti juaj. Dhe ka njerëz që këta e besojnë si Zot. Të duket çudi e madhe, ke parasysh? Mirë po dikush e ka besim edhe pikë. Për këtë arsye nganjëherë kur u bën një pyetje këtyre njerëzve që kanë adhurime të çuditshme, të orë zotni, logjika këtu ku qëndron? Thotë jo se s'është çdo gjë me logjik. Nuk është çdo gjë me logjik. Domethënë ai thotë mos ma fut logjikën në punë. Edhe ata e quajnë mos futjen e logjikës në punë, ai e quajnë pjesë të fesë dhe besimit të tij. Pra ai nis fen dhe besimin e tij me një parim që është mos e fut logjikën në punë. Pranoj gjërat kështu siç janë. Të duket çudi, të duket habi, mirë po për atë është normale, sepse ashtu është rritur dhe ashtu është edukuar. Kështu që ajeti është me kuptimin e përgjithësisë. Njeriu, ti e ke parë njeriu në përgjithësi? Shumë të pakët janë ata njerëz që thonë vallai nuk e di, ndoshta se bëj dot. Ose e merr me frikë, e merr me merak. Në përgjithësi njeriu është i gatuar që po e bëj. Pa nisë ndoshta s'ka lidhje me atë punë ose me atë zanat ose me atë fushë. Për këtë arsye, për ta mbyllur inshallah taala, për gjërat të bukura që është transmetuar nga pejgamberi sa në lidhje me përgjegjësinë, tha kujt i varet përgjegjësia, kujt i ngarkohet, Allahu ka për të lehtësuar dhe ka për të mundësuar dhe ka për të ndihmuar dhe ka për ta bërë suksesshëm. Kush e kërkon dhe lufton për të, Zoti ka për ta lënë tek fuqitë, tek vetja e tij. Por kjo është ajo që tha Zoti në Kur'an. Qielli dhe toka dhe malet u tërhoqën. Njëri tha e bëj unë. Njëri kështu është në natyrën e tij ngutet shumë, në natyrën e tij është i paditur, në natyrën e tij është ignorant, e si pasojë rrezikon shumë. Ka njerëz në këtë botë janë si puna e maleve, thot prit, se baj dot. Këto që thonë nuk e baj dot, Zoti u bën marr. Këto që e marrin me frikë, Zoti u bën marr. Këto që e njejnë peshën e përgjegjësisë, Zoti u bën marr. Nëse në përgjegjësi ata që rrajnë gjoksin, ato thonë e bëj, po e bëj. Këta njerëz janë të prirur mos të konsultohen, mos këshillohen, e si pasojë të kenë probleme të mëdha. Në përgjithësi, mund të ketë përjashtime, si në rastin e parë dhe në rastin e dytë, po flasim në përgjithësi si funksionojnë gjërat dhe Allahu e din më së miri.